înțelegem de vorbă de Iisus. În acolo, să nu îndon dalem pe că a fatepsi, ce po scadori. Sot scadori në fati parë, për këzë azot, disë si ajo ka një hapsir të vogli që këtë zemë mund manevroj, po vjen në 10 pril, opozita nuk lëvis në vëndi, për kundra zë dje kanë matë edhe invalidit, kjo të regon që ata janë stoikë dhe të vendosën, por kemi dhe zhvillime të reja. Shikojnë për Tiranë që disa parti, si sfida e Shqipërisë, po tjera po grumbullojnë firma. Pra, do vemi apo zojmi në zhjetët e për qështorit. Kjo është dhe këtë pyetja e madhe. Për diskutuar për këtë temë, ka autorë në studio, në kryetarin e partisë Lëvizja Legalitetit, zotin Suleman Gjana. Më shumë në studio. Më shumë në studio, ka autorë në studio dhe zotin Gjerë Bojagji, nga partia Sfida e Shqipërisë, këta kanë regullat të reja, sepse ju nga lejojnë të mes kryetarës në kryetarë. Mirëdita dhe mister në studio. Unë do të filloj direkt me zotin Suleman. Të kam parë në dy drekat që keni bërë me 12 ambasadorët të SBS Pavlauti. Çfarë është kjo metodë? Kjo është një nga përpjekjet e opozitës për të ndërgjësuar partnerët tanë ndërkombëtar mbi situatën alarmante në të cilën gjendet vendi jonë dhe mbi disa realitete që i ka shfaqur tashmë opozita dhe që shqetësojnë të gjithë qytetarët shqiptarë. Fakti që protesta e madhe e 18 shkurtit dhe protesta në vazhdim e opozitës dhe gjithë qytetarëve shqiptarë ka mbledh kaq shumë qytetarë dhe ka e mbart një kaos të vërtet, kauzën e zgjedhjeve, kauzën e një sistemi, një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, kauzën e luftës absolutisht kauzën e luftës ndaj gjitha fenomeneve negative të cilat i vuan Shqipëria dhe Shqiptarët tashmë prej disa vitesh dhe që janë agravuar me qeverisjen Rama, besoj se këto kauza janë transishme për të siguruar një proces normal dhe për të garantuar që qytetarët të kenë mundësin të zgjedhin ata të cilët realisht dëshirojnë që të drejtojnë. Kanë qenë negociata apo kanë qenë janë bisedime dhe shkëmbim mendimesh, shkëmbim informacioni dhe sigurisht edhe shfaqje pozicionesh, edhe shfaqje të disa qëndrime që opozita tashmë i ka vendosë dhe që do t'i zbatojë derisa të realizojë atë qëllimin që është një qëllim përmendimin tim një qëllim i shenjtë, ai i garantimit të zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme për qytetarë shqiptar. Dhe kjo ishte thelbi. Çfarë kontestojnë ose çfarë të pengon që nuk i bashkohen në procesin e opozitës, po keni mbajt një qëndrim kështu tuaj personal? Po, më ratë parë, unë nuk kam qëndrime personale tash. Jo, nuk kam qëndrime, si partit. Si Sfida për Shqipërinë, ne jemi një lëvizje e re. Kemi vendosur që duam të trajtojmë ato që janë problemet themeltare të Shqipërisë, këtu ka dështuar demokracia, dhe fakti që ne kemi një ekonomi të rënuar, kemi një shëndetësi të rënuar, kemi një edukim të rënuar, janë pasoja dhe nuk janë shkaqe. Dhe ne nuk shikojmë në ndryshim të madh midis protestës që bëri sot, që ajo që sot Partia Pushtetëse Socialiste para shumë vitesh, po që bëri në formë greve urie, dhe kësaj proteste që bën sot Partia Demokratike në Çadra. Ajo që ne shikojmë është që midis kryeministrisë së Çadrës dhe kryesisë së kuvendit, ne e quajmë trekëndshit të keqës, dhe çdo gjë që ndodh brenda këtij trekëndshi nuk ka të bëjë me shqetësimin e qytetarëve shqiptar, ka të bëjë me interesat e partive dhe se si duan të ndajnë pazarët. Ne mendojmë që Shqipëria është në gjendje alarmante, por janë dy partit kryesore në veçantë, nëse mund të themi tani 3 apo 5 apo 7, po janë partit kryesore, të cilët e kanë ndërtuar këtë sistem, e kanë ndërtuar këtë model, dhe janë përgjegjëse për këtë gjë. Kështu që kur del një prej tyre dhe përpiqet të marrë një flamur të cilën ne mendojmë që nuk i takon, s'kemi pse i bashkohemi. Ne mendojmë që duke në mos të rrezikuar. Kur kemi ajo vetëm të mbaroj. Një mitë rrezikuar në kur kemi një opozitë e cila deri para disa muajsh kërkonte zgjedhje të parakoshme, ndërsa tani kërkon
ndryshim total sistemit, sepse nuk mund bëhen zgjedhje të tjera ndryshme. Kjo është një lojë politike, nuk ka të bëjë me qëndrime genuine dhe të vërteta. Ne jemi të shqetësuar, por ajo që ne jemi të shqetësuar nuk ka të bëjë me ato që shpreh drejt për drejt Partia Demokratike. Ne mendojmë që nga momenti që qytetarët shkon te kutia e votimit, tek vota dhe tek numërimi, procesi është kërkon punë ta mbikëqyrësh. Si ose më thot një televizikus, gjana thot është djetha tradicionale, nësa bëja dhiju djetë modern. Të dhe të shkurti e shvitore për të dy, bëja dhiju nuk e pranon thjesht për politikë. Po mirë, kjo është e drejta një qytetari për të thonë. Por, unë do thoja diçka. Ne mendojmë që demokracia nuk ka dështuar kur qytetarët shkon te kutia e votimit dhe se numërohet vota. Ne mendojmë që aty procesi është i mundur të mbikëqyret. Në garën e Tiranës, ne patëm të mundur që votat tona të ironim. Dhe pa dyshim që Partisë Demokratike nuk ja vjedh njëri votat. Kështu që këtu nuk bëhet fjalë për procesin e votimit si proces teknik. Këtu, në qëse ka dështuar demokracia, ka dështuar për para si qytetarët shkojnë te kutia e votimit. Tek blerja e votës, tek thjesi miellit, tek manipulimi medias, te kërcënimet për vende pune, te premtimet për vende pune të tjera. Dhe ky është një model që nuk e ka ndërtuar vetëm Partia Socialiste, këtë ka ndërtuar edhe Partia Demokratike. Ky është një model që Partia Socialiste do ta ketë çuar në një hap edhe më tej. Por që të jemi të ndërgjegjshëm, për çfarë po flasim, domethënë nëse deri dje vjedhë pak, tani vjedhë shumë dhe ne do bëjmë publikisht një diskutim kush vjedh më pak, ky është diskursi publik që ne do bëjmë, deri në këtë pikë kemi arritur. Unë mendoj që ky diskutim nuk mund bëhet. Ne publikisht themi ose zbatohet ligji ose nuk zbatohet ligji. Unë kam qenë drejtues i Kreshit në vitin 2007-2009. Dhe mbaj mend që kur kam shkuar në Lazarat për të mbledhur faturat e energjisë elektrike, sepse në Lazarat nuk paguaj energjia deri në atë moment, kam shkuar deri lart në fshat. Policia e shtetit nuk guxonte të vinte deri sipër. Vinte poshtë rrugën nacionale. Dhe punonjësit e mi kanë prerë drita në kopshte, në baçë me hashash. Domethënë, hashash në Shqipëri është mbjellë historikisht. Sot mbjellë dhe më shumë, jam dakord, është katastrofë. Mendoj që ky ministri i brendshëm që ta dorëheqën, ose u shkarkua para ca ditësh, duhet të kishte dhënë dorëheqën një vit përpara të paktën. Kur plasi këtë punë dhe ne të paktën e dinim që ndodhi. Por, nuk mund të themi që kur ka vetëm gjysmë miliardi lekë droge në Shqipëri, zgjedhjet nuk janë të kapura dhe quhen të ndershme, po kur ka 2 miliard lekë droge, zgjedhjet u kapkan. Domethënë, midis gjysmë miliardi dhe 2 miliard. Absolutisht që duhet këtë një fund. Atëre, edhe unë që kam kaguar, nëse unë kërkoj që të ndaloj që të keqe, bëj mirë apo keqe? Absolutisht që kjo e keqe duhet këtë një fund. Ajo që unë po them, që kjo e keqe nuk mund marrë fund nga partitë të cilat nuk kanë bërë asnjë ndryshim të brendshëm, genuin, të vërtet, që të tregojnë që tani kanë një plan tjetër dhe janë tjetër lloj partie. Kjo është ajo që ne po themi. Dy parti që kanë ndërtuar modelin dhe kanë ndërtuar sistemin, e kanë mbajtë në këmbë. Nuk mund, asnjëra prej tyre nuk ka të drejtë legjitime të sot, në mënyrën se si janë, të thonë që ky sistem është i keq. E kanë ndërtuar vetë. Zoti Gjana, për politika kështu e kanë thënë drejtori i një gazete. Çfarë ja ka arritur të lumi për të bërë zgjedhje, si kërkon opozita. Pa çka se ku do të kemi zgjedhje? Unë para se të vim të kjo pytje, sigurisht që kam disa elemente për të diskutuar në bastë asaj që të zëtë bërgjë. Në ratë të parë, ju e dini shumë mirë që Partia e Legalitetit shumë ma herët se sa janë momenti kër janë zgjuar disa individas ose subjekte tjera, ka denonsu ndarën e pushtetit, fenomenet edhe të ligjit dhe të kodit. Që janë ndërtu, mirë po, duheshin ndërtu disa ligje dhe kode në momentet caktuara. Me gjithë se ne i kemi kundërshtu, sepse i kemi ditë fare mirë, se po, ku do të na qonin dhe që farë loj deformimi të bazës dhe të fjales demokraci do t'i banin, do t'i shkaktonin këto kode ose këto sistem. Jemi në një situatë sot ku unë, si që thate dhe më parë, jam i gjatë tradicional, jam i gjatë tipik. Edhe realisht, edhe do kjo thëmë diçka, në kushtet aktuale, ku ndodhet veni jo, me këto qeverisje, dhe me këtë situatë alarmante në cilën ndodhet realisht demokracia,
unë personalisht do thoja, edhe në rast se kur nuk fiton legaliteti, të paktën mos jenë në pushtet këta, pavarësisht mënyrës dhe metodës. Kjo dallon dhe diferencon sigurisht të djathtët tipik me ata të cilët në momente caktuara kanë hesht për ballë padrejtësive dhe sot zgjohen, ose në momente caktuara tjera zgjohen dhe vjen në dukje disa deformime ose defekte. Tashti në lidhje me situatën. Aty që ndodhët që? Aty ku situata aktuale është realisht do të të këtë qëndrim i opozitës. Në lidhje me këtë kaos të cilën dikush duhet ta kishte ta merte. Ju e dini shumë mirë, pse cili qytetar e din shumë mirë se prej një kohë shumë të gjatë, askush nuk ishte i lumtur, askush nuk ishte i gëzuar. Vetë fakti që dhjetra mijë shqiptarë kërkonin azil, nuk shihnin më shpresë në vendin tonë. Para 2 vjetësh 50.000 kërkuan azil politik në Gjermani. Vitin e kaluar 200.000 u regjistruan për lotorinë amerikane. Që nuk ishin ndodhur këto fenomene vitën më parë. Pa llogaritë përkeqësimin e situatës ekonomike, sociale, shëndetësore, premtimet e pambajtura, etj. Dhe shtrëngimet e menjëhershme dhe arbitrare që ju bën nëpërmjet ligjeve të caktuar qytetarëve shqiptar, pra kriju një situatë ku askush nuk ishte i lumtur dhe dikush duhet të merrte përsipër. Disa të bëhej zëri i gjithë qytetarëve dhe këtë rol po luan opozita, duke u bërë zëri gjithë qytetarëve, por sigurisht në mbrojtje të një kauze edhe më të rëndësishme se ç'është ajo e interesit të ngushtë të qytetarëve, që është baza e demokracisë. Po e këtu më thotë dhe një zoti Gjergj, këtu më thotë njëri që është i njohur për të dy neve. Zgjedhja do të bëhet lira, thotë populli, nëse i do socialistët dhe t'i votojnë. Kjo është demokracia. Por do të ndryshoj kjo lloj rregulli, sepse këtu kemi të paravendosur. Ne siç tham, ne mendojmë që aty është trekëndçi të keqës, kështu që ne nuk shikojmë asnjë shpresë për qytetarët shqiptar brenda atij trekëndçi. Por më lini të them diçka, sepse ajo që tha zotëria vlen për të diskutuar për mendimin tim. Unë mendoj që dhe mund mos ta pëlqej kjo gjë. Unë mendoj që partitë të cilat dalin kundër me fjalë, kundër qendrimit të partive të mëdha, kur ndryshohet kushtetuta, kur ndryshohet kodi zgjedhor etj. Dhe pastaj futen në koalicion me këto parti. Për mendimin tim, janë pjesë e këtij dështimi. Pse? Ne si sfidë, nuk po themi ne jemi kundër kësaj dhe pastaj do shkojmë të bëjmë koalicion me PS-n ose me PD-n. Ne po themi ne besojmë këto gjëra. Ne besojmë që këtu ka dështuar demokracia dhe këto parti kanë ndërtuar këtë sistem, dhe ne po futemi në garë më vete pa bërë koalicion, as me PS-n, as me PD-n, as me LSI-n. Domethënë, të thuash fjalë të bukura dhe pastaj të shkosh flesh në krevat me një nga partitë mëdha, domethënë që ti nuk beson dhe nuk je i gatshëm të sakrifikosh për demokracinë dhe për një vend më të mirë për gjithë shqiptarët. E them këtë gjë sepse çfarë bëri? Edhe Rama këtë bëri. Shau Ilirmetën bëri demonstratën e 21 janarit dhe pastaj shkoi për koalicion me Ilirmetën. Domthonë, unë mendoj që kjo ku ne pretendojmë që kemi folur për diçka dhe pastaj shkojmë bëjmë koalicion me partitë që e kanë bërë atë gabim, nën pretekstin që s'ke çfarë bësh kështu sistemi dhe etj, për mua kjo tregon oportunizëm, nuk tregon besim, nuk tregon sakrificë dhe dedikim. A mund të bëjmë se ndërhyrja apo jo, unë nuk e ndërhyr. Unë mendoj se realisht janë natyrisht unë e kuptoj edhe arsye të mënyrën e komunikimit dhe arsye në shpresë të këtij mendimi. Në radhë parë, që e artikuluat dy herë që është e në trekëndshit të sekretës. Unë jam pjesë asaj qadre dhe asaj proteste. Si gjithdo qytetar, zgjedhja juaj. Dhe, po, dhe realisht, si gjitha qytetar, si shumica që përqafojnë këtë kaos, dhe që u vërtetua dhe do thot në gjatë ditëve të fundit, nga data 18 shkurt.
Dhe realisht është Iran që të merë guximi nga një që pretendon, që ka dalë në fakt nga që a prodhimi për dës dhe i ati pushteti që për interesa të ngushta pretendon një gjënë të tilë. Ashtë nuk ka kredibilitet. A që më tepër, kur ju thoni që nuk janë të gatshëm për të mbrojt kauzat mëdhaja. Legaliteti, dhe çdo legalist, unë jam brëmosur me mbrojtjen e kauzave të mëdhaja, deri në sakrificën madhore të dhënies jetës për vlerat e mëdha të demokracisë të lirisë. Dhe ne nuk jemi kompromentu për interesat të vogla, të ngushta dhe prishje pazarës pasaj për të kriju një parti, për të kriju një parti dhe për të mashtru qytetarë shqiptarë gjoja në mbrojtje të kauzave. Pra këta nuk mund t'a pranojmë nga ju. Kjo është, jo vetëm me drejta, por është kështu. Sepse, ju mund të përdoni në çdo lloj argumenti. Çdo lloj argumenti. Ka të drejtë argumenti, zoti Bajrami. Natyrisht, po, duhet t'jemi të matur, duhet t'jemi të matur dhe të dim shumë mirë. Ka nevojë më shumë për një kauzë. Po, shumë mirë. Njerëzit të ndihet. A mund të vazhdoj se në ndërmjet shkoj. Unë po bisedoj këtu për qëndrimet që ne mbajmë si lëvizje dhe jo për duke folur për ju personalisht ose për mua personalisht. Jo, po për legalitetin. Po, unë ja të mbaroj lutem. Domethënë, nëse ne duam të diskutojmë me emrat përveçëm, nuk kam problem, bëjmë bisedën të përgjithshme dhe pastaj flasim me emrat përveçëm. Ose pastaj flasim fillim për emrat përveçëm dhe pastaj për emrat përgjithshëm, pastaj për përgjithshme. Ajo që unë po them është kjo. Që shqiptarët nuk kanë nevojë më as për teatr, as për fasada, as për lojra. Shqiptarët sot kanë një ekonomi të dështuar, dhe kjo ekonomi e dështuar nuk u krijua vetëm nga qeveri, ishte e trashëguar. Shqiptarët nuk kanë nevojë që kur ne dalim të flasim për çështet përbashkëta, të fillojmë të flasim me emrat përveçëm. Askush nuk na ka krijuar, as ju nuk ka krijuar legaliteti, as mua nuk ka krijuar PD-ja. Mua më kanë krijuar prindërit e mi. Më kanë edukuar që të jem njëri që të mësoj, të edukohem. Dhe siç ka bërë mua, besoj ka bërë secilin nga ne. Kemi shkuar në shkolla, kemi edukuar, kemi investuar, kemi marr punë dhe kemi bashkëpunuar në jetë me kompani private ku kemi punuar në kompani private. Kemi zgjedhur në jetë secili nga ne të bashkëpunojmë në një grupim vullnetar njerëzish. Dhe nuk kemi produkt, do doja unë të mendoja që asnjë prej nesh nuk kemi produkt të një partie, sepse do ishte e turshme. Kjo është një lloj si gjuha e komunizmit. Po as ta skuq këtë, ju po justifikoni veten. Ju lutem, ta marr. Të kthejmë të thej bisedën. Ju lutem, unë fillova bisedën, nuk e ndërprerva në asnjë moment, ju më keni ndërprerë drejt. Tani, situata është e tillë që ne jetojmë në një vend ku ne në vend që diskutojmë çështje, kemi nevojë gjithmonë të diskutojmë të hedhim bashkë me individët. Situata është e tillë që nëse duam të rregullojmë demokracinë, do të thotë që duhet të bëjmë vetting në radhë parë për klasën politike. Dhe unë nuk e kam dëgjuar asnjë moment nga opozita e madhe, nëse do të thëjmë opozita PD-ja apo aleatët e saj, që kur filloi debati për reformën drejtësi, të thonë që ne duam vetting edhe politikanëve jo vetëm prokurorëve. Të lutem. Ja ta mbaroj. Domethënë, korrupsioni në Shqipëri buron nga politika, nuk buron nga administrata. Unë jam shumë dakord me reformën drejtësi të bëhet. Por nuk më pëlqen kur vendoset në kontekstin që ne do vazhdojmë të bëjmë pazarat tona secili si qytetar, por do dalin 5 gjyqtarë të ndershëm dhe luftëtarë dhe do bëjnë atë gjë që ne asnjëna nuk e bën me votë. Kjo është absurd të ta mendosh dhe nuk ka sens as politik as njerëzor. Tani në lidhje me ligjin e dekriminalizimit, më thonë çfarë sa vite ka ligji i dekriminalizimit dhe çfarë ka bërë? Pse me vërtet mund ta besojnë qytetarët shqiptar që hiqen 3 deputet, njëri PS-s, tjetri PD-s, tjetri LSI-s dhe kjo që ka zbatim ligji, kjo është teatr i menaxhuar. Kjo është skenë, ja, me regjisor. Kjo nuk është zbatim ligji, kjo nuk është pastrim i politikës. Kështu që nëse nuk pastrohet politika me vetting, shumë mirë që ja bën prokurorët dhe gjyqtarët punë. Ti kontrollojmë deri te kushurin dhe ku i kanë dhe ku si kanë. Kjo gjë duhet bërë dhe politika, le të bëhet të dy. E para, e dyta. Kemi deputet në parlament që kanë 192-shin atje. Dhe vetëm që kanë 192-shin, po s'mbajnë përgjegjësia për pse është ky vend në këtë drejtë. Ne duam që politikanët të kenë mandate të kufizuara politike. Nuk mund të jesh deputet më shumë se 3 herë, nuk mund të jesh ministër më shumë se 2 herë. Dakor? E di që mund të mosim normale, në demokraci normale nuk ka nevojë të vesh limite të tilla, po ne si vend nuk jemi në kushte normale. Dhe me që nuk jemi në kushte normale, duhet kërkojmë masa të veçanta. 3.
ka 19 vjet që është miratu kjo kushtetut. Ka pas pushtetin që cakore, dhe për dreja dhe përser. Nuk ka një ligj për referendumet. Është i vetmi element në kushtetutën e Shqipërisë, që nuk është zbërthyer në ligj. Dakord? Referendumi është një mjet që qytetari, sovrani, duhet ta ketë për të ushtruar të drejtët e veta. Ne mund të jemi ca të majtë, ca të djathtë, ca të kuqtë, ca blu, dhe ne mund të na bashkojë ruajtja e vijës bregdetare. S'ka nevojë që të bëjmë një parti politike, që të bëjmë një referendum dhe themi, vijën bregdetare, duam ta ruajmë me këto parametra. Ne sot nuk e bëjmë. U diskutua para ca një viti mos gaboj, një skandal për punë pronash në Karaburun. Para një viti. Ajo që nuk u diskutua, se u diskutua vetë manipulimi letrave, nuk u diskutua që në fakt, ajo arsye që doli ajo çështje, është sepse qeveria donë të jepte leje ndërtimi Karaburun, që zonë mbrojtur. Dakord? Ku përfundon kufiri, domthonë limiti, çfarë drejtash janë këta politikanë? Këta nuk janë mbretër dhe zotë këtë vendi. Tjetër, ne kërkojmë që partitë politike, që nuk bëjnë auditim mbas zgjedhjeve lokale apo qendrore, mos futen dot zgjedhje. Gjysmat e partive që kanë marrë pjesë në zgjedhjet lokale 2015 nuk kanë për auditimin. Ata automatikisht nuk mund të regjistrohen zgjedhjet e radhës. Fakti që ne vazhdojmë, doon, nuk po them se si bëjnë auditimet pastaj. Fakti që ne vazhdojmë lejojmë parti që nuk bëjnë auditimin e fondeve të fushatave, që e kërkon ligji, dhe i lejojmë prapë të regjistrohen për votim, kjo është manipulim i pastër i gjithë procesit. Ne kërkojmë që partitë politike, nëse nuk kanë demokracitë brendshme, nuk mund të marrin fonde publike. Do të bësh parti, do ta drejtosh si pronë private, është e drejta jote, po nuk mund të marrësh fonde publike nga taksat e mia. Unë si djatë që jam, refuzoj që të paguaj taksa që dikush të ketë një parti personale. A edhe kemi marrë më shpalu programin? Jo, mund të marrë shkani që edhe shpalosin programin. Dhe më dhënë, korupcioni nuk fillon kur një parti politike vjen pushtet. Korupcioni fillon që në gjenezë se si organizohet një grupim njerëzish. Dhe fundit, ne kërkojmë që mos miratohen më ligje dhe akte në ligjore në qoftë se nuk bëhet konsultohen me grupet e interesuara. Qoftë me pronarët, qoftë me sindikatat, qoftë me grupet e biznesit, qoftë me OEQ-t. Ne dhe sot, leqe konsultimi që bëhet është fiktiv. Por djalli është në detaje. Dhe këta thonë, ligji, ne kemi detyrim të konsultojmë vetëm ligjet, jo aktet në ligjore. Por nuk garantoj se të ligji mund ta bësh shumë bukur, të aktet në ligjore ti i fut thikën gjithë grupeve të shoqërisë që kanë një interes për atë çështje. Domethënë, këto janë deformimet strukturore që ka politika shqiptare, ka raporti midis qytetarit dhe politikanit. Ne duhet jemi pronarët, ata duhet jenë shërbësit. Çka ka ndodhur? Ata janë bërë pronar dhe ne jemi bërë lypsar dhe kërkojmë gjëra që na japin, ju lutem na jepni çfarë mund të bëjmë për ju që na jepni diçka. Nëse ky raport nuk rregullohet, çdo gjë tjetër është teatër, është lojë, janë brockulla. Kështu që në këtë kundërshtim, sfida është shumë e qartë. Ne duam që të dalim dhe të flasim dhe të kërkojmë rregullimin e strukturës themeltare që ka politika dhe modeli politik shqiptar. Nëse këto gjëra nuk bëhen dhe ne nuk na japin mjetet si qytetar që të ushtrojmë drejtat tona, zërin ton, vendimarrjen ton, neve do vazhdojmë këtë teatr politik dhe për shumë vite të tjera, dhe gjatë kësaj kohe do shtohen aplikimet për lëvarin amerikane, do shtohen largimet për në Europë dhe Shqipëria do përfundoj një vend me 500 veta mas 30 vjetësh. Ky është qëtësimi jonë, ne besojmë që është e mundur që kjo të ndryshoj, por nuk mund të ndryshoj me të njëjtat lloj partish. Unë jam dakord që partitë mëdha mund të reformohen, nuk po them që duhen zhdukur, por deri më sot nuk ka asnjë shenjë që këto partit mëdhaja në themel të duan të ndryshojnë dhe të reflektojnë. Këta bëjnë vetëm fasad për të treguar që në erdhë rrada e. Për të gjitha këto, se ti e që edhe kështu parisim të vërnjë, vëragji i stani konformistët, por djetës i pretimoni. Vëragji të regohet skeptik dhe intelektual, por pak i nga qërë. Unë shpare nuk kam marrë me shpallos një program. Me gjitha ta. Edhim që e lasë të sërse. Parësia sepse. Sot ka një moment që edhe media është e mërruar. Ti shko ku duhet dhe të Suleiman Gjana në një televizion të del sajrë të dojë pa të shkubojnë me Andu Bushati dhe ftojnë në një sapër dekor. Nga nga tjetër të del Lorenz Vangeli, Arta Noza, dhe prej zonga një tit, bëjt qatë të duas, dhe ftojnë në gjegu e dyna se tyja për deko, ose tyja se ftojnë fare, dhe kjo është në zarë, dhe është një mundësishme vërë.
Respondat la lirin e televizor. Ashtë bërë si burë nonës. Në kushtet aktual, në fakt, këto fenomene, ose këto argumente, që sa po i tha, dhe të bëja gjiu, ju e dini shumë mirë se kanë qenë shqetësime të cilat ne i kemi ngrit, ma shumë se, nuk e rëndisht, se kush do tjetër, ashtë ma tepër nga momenti që jam zgjedhur kryetari Partisë Lëvizje e Legalitetit. I kemi ngrit të shqetësime, ma dje, edhe publikisht, edhe në debate të ndryshme, por edhe para partnerve të ndërkombëtar, para OSB-s, lidhje me sistemin, me deformimet, me padrejtësit, që ndodhin gjatë procesit të votimit e tjera, aspektet ekonomike, pa fundësisht, do të thënë, kemi denoncuar politikat e mëdha, trajtimin e shtresave të përndjekurve dhe ishte burgosur çështjen e pronës dhe dëmet që i shkaktojnë këtij vendi, ligjet e mbrapshta dhe gjallëzore që kanë miratuar gjatë viteve 90 dhe 2000, do të thënë, në dëm të pronarëve legjitim e tjerë e tjerë. Pra kemi qenë aktiv në këtë drejtim. Por unë mendoj se opozita ka duhet të ketë një lloj komplementariteti. Duke marë parasysh, unë nuk jam as pak avokati as kuj përveç se i Partisë Lëvizje e Legalitetit dhe i vetes time. As nuk më përgjegjësi për gabimet e të tjerëve, as pak. Po, un as pak do thot nuk marr përgjegjësi për çfarë, për veprimet ose më veprimet të edhe pse të partnerëve tan politik. Por duke pas një identitet të veçantë, Partia Lëvizje e Legalitet, duke pas një rol dhe një aksion të vetëm në vazhdimsi, jo vetëm historik, por edhe gjatë proceseve demokratike të 25 viteve të fundit, duke qenë aktiv natyrisht edhe në të gjitha fushatat, duke qenë edhe prezent në shumicën e këshillave bashkiak tashmë, dhe komunale bashkiak. Pra, në jetën politike të vendit, mendojmë se kemi një rol për të luajt, një rol të cilin ne kanë besuar qytetarët shqiptar. Dhe për të luajt këtë rol, natyrisht duke qenë të gjatë si parti politike, si ideologji, si program, ne mendojmë në se komplementariteti i mendimeve, i aksioneve, i projekteve sjell më shumë rezultat. Dhe në këtë sens, në këtë sens, unë besoj, po absolutisht, unë në këtë sens besoj, pa marë asnjë lloj përgjegjësie për çfarë, për veprimet dhe mosveprimet të dikujt kur ka qenë në pushtet, as pa u bërë avokati i tij, as pak, nuk më intereson ai rol, mua më intereson e ardhmja e këtij vendi dhe e qytetarëve shqiptar. Dhe për t'i sjellni të ardhme më të mirë, natyrisht në kushtet aktuale, unë mendoj se duhet një zgjidhje. Zgjidhjen sot e ofron opozita. Këtë zgjidhje ofron opozita nëpërmjet, do thotë, jo vetëm këtij aksioni, nëpërmjet projektit. Dhe një projekt i sa ju i ndërtuar në mënyrë kolegjiale dhe me një aksion të përbashkët mund t'i japë rezultat më të mirë dhe më të madh dhe më të shpejtë. Jo, këtu u thanë shumë fjalë të mëdha dhe përgjithshme të bukur, nuk u tha asgjë konkrete. Ajo që unë po thoja që parë ishin qëndrime konkrete dhe specifike, të cilat dobësojnë politikanët dhe fuqizojnë qytetarin. Do më thënë, du të kuptojmë dhe qka, unë personalisht, të tani do të flasë pak personalisht, unë nuk kam problem me çfarë bën Partia Demokratike apo disa prej aladëve të saj. Duam shkojnë të protestojnë, përveç që kanë bllokuar bulevardin dhe mund ta kishin bërë protestën pak më anash, është e drejtë për çdo qytetar të protestojë dhe të organizohet. A e rëmbëdjen e blokoj sheshin që një vitë sa... Unë kam kritikuar edhe Zotin Veliej dhe kam të drejtë të kritikoj sot edhe opozitën. Nuk kam baj kram, unë dhe biles unë në disa televizionën nuk kam akses, sepse kam kritikuar Zotin Veliej shumë ash për këto muajt e fundit. Që nuk është çështje me që Zotin Veliej e bëri këtë gabim dhe ne kemi drejtë bëjmë një gabim tjetër. Nuk është e drejtë që me që, pse kam dëgjuar këtë edhe në Këshill Bashkiak dikur në Tiranë, me që Rama dha pafund leje ndërtimi dhe shkatroi gjysmën e Tiranës, neve tani duhet japim leje ndërtimit këtyre gjysmës tjetër që nuk mori leje. Kjo nuk është, e paktë nuk është në interesin e përbashkët. Mund të jetë në interesin e atyre gjysmave që s'kan marrë. Ajo që unë doja thoja është kjo. Qytetarët shqiptar janë lodhur duke parë teatër u bën 25 vjet, 27 vjet. Kemi nevojë për të zgjidhur problemin tonë, për të
rritur ekonominë, për të pasur një të ardhmë për fëmijët tanë. Më në di cila është gjë e përbashkët midis një maskaraj, një ajdutin Shqipëri dhe njëri të ndershëm. Si ai maskaraj, si njëri të ndershëm, po të kenë mundësi fëmijën e tyre heqin nga Shqipëria. Domethënë, fëmia për ne është investimi më i madh shpirtëror dhe financiar. Dhe investimin ton më të rëndësishëm në jetë si njerëz, si qenie, neve mendojmë ta heqim nga ky vend. Thonë disa njerëz, ju ndjekim nga çata, thuaj gjanës të vijmë me Bojaxhiun, se po e presim tek çata e gjis, se do të ai këtë çata. Jo, s'ka më në përshëndetë, përshëndetë. Por, ajo që ne po themi është kjo. Ne nuk kemi nevojë për fjalë bukura. Ne kemi nevojë për gjëra konkrete. Do i jepet e drejta qytetarëve shqiptar të kenë drejt referendumi, të kollash me si çdo vend tjetër. Nuk më lejoni të ndërhyrë në lidhje me këtë mesazh që sapo morët. Unë duke dëgjuar me vëmendje zotin Bojaxhiu, jam i bindur se edhe ky në thellësinë e zemrës dhe të mendjes vet e din fort mirë çndrimin që duhet të marrë, domthonë raport edhe me kauzat dhe me çadrën edhe me çfarë përfaqëson ajo çadrë. Ne po mungon ai fundeti ose ai hapi, sepse aty është në fakt në këto mendime, këto shqetësime i kemi të gjithë. E kemi të gjithë. Nëse më realisht, po të përqesh të vullneti, besoj një njerëz që ka shkuar deri në Everest nuk ka problem vullneti. Por, unë jam kthyer në Shqipëri në vitin 2005. Do jap një shembull shumë konkret. Në vitin 2005, unë jam kthyer në Tetor, nuk kam qenë në fakt pjesë e fushatës të 2005-s. Uftova, isha në Bankë Botërore në Washington, nuk thonë dhe erdhën që të punoja në Shqipëri. Kisha kohë që duhet të kthehesha në Shqipëri, më pëlqen vendim, duhet të jetoj këtu, mu dha një mundësi që e bënda më të kollajshme me kthimin atë moment, një vendimarrje personale. Dhe mbaj mend kur erdha, nga që së do kisha shumë vite që s'kisha jetuar në Shqipëri, dëgjoja më shumë kujdes. Dhe më kur je i ri në një ambient, ke tendencën të jesh më i kujdesshëm në dëgjim. Dhe dëgjoja njerëzit në grupin e ri që erdhin qeverisje në drejtimin kryesor të shtetit, nano, korrupsioni, gjithë këto gjëra të këqija dhe absolutisht ishin ato gjëra që unë di, shteti i ligjit dhe së drejtës, duar të pastra. Dhe pastaj filloi vura re diçka tjetër. Gradualisht fillova të ndjej se si filloi të ndryshoi gjuha të folur. Po, e më për idhe se nuk e di, dhe ke pas që nga herë, bëjnë që të kompliku me këtë gjërë, do më filloj u zbut ajo gjuha. Dhe ajo që kam kuptuar, po e kam kuptuar më shumë e thënë drejtën, mbasi kam shku në inspektorat, se në këto punë të tjere që kam qenë shumë i zhytur në punë dhe nuk kam qenë aq politik në shqisa, kam qenë më shumë administrim, menaxhim, domethënë. Ajo që kam kuptuar është që ne nuk, Shqipëria nuk ka më nevojë që të hiki një grup njerëzish që merr punë dhe të vi një grup tjetër njerëzish që merr punë. Domethënë dikur ne kemi pas fenomenin e gjakmarrjes, sot kemi fenomenin e punëmarrjes. Unë si qytetar, si prind, nuk jam interesuar që kush do marrë këtë vend të punës. Unë duhet të di si do zgjidhen problemet e mia dhe kur zyrat e punësimit janë partit dhe nuk është administrata që unë kam paguar taksën. Le punësimi fillon që në fushat. Atëherë, ky është fenomeni që ne dështojmë. Shikoj, ne duhet të kuptojmë, ekonomia në kapitalizëm, demokraci, është produkti i një procesi. Nëse procesi është i kompromentuar, produkti do dali i keq. Ja, të lëmë dy fjalë këtu, da bëjmë një këtë publicitare dhe këtë. Zoti, gjerëma, me të kemë mendimin të pasë këtë. Unë besoj se, edhe një herë, theksoj se realisht, ka shumë gjëra për të bërë. Janë në të gjitha fushat e jetës qytetarëve dhe të vendit tonë, mund të banë ndryshime thelbësore dhe të thella, që do të cilin rezultate, gabimet e të kaluarës, ka hapsirë mjaftueshme për t'i korrigju, ka dhe nuk është edhe vonë për t'i korrigju, aqë më tepër që vendi jonë akoma nuk është antari i Bashkimit Evropian, kemi gjitha hapsirët për t'ba korrigjime në të gjitha fushat. Kjo është edhe, besoj unë, me sa e kam kuptuar, edhe ai synimi i Zotit Basha, kur fletë për një republik të re. Jo, po të më kishin pytur, në fakt... Kjo republik e re për mendimin tim është një republik ku funksionon drejtësia ndarja e pushteteve, ku ekziston vetingu i politikanëve dhe i të gjithë
pushtetarëve të tjerë që, që kanë përgjegjësi politike ose institucionale përveç ndarjes pushteteve ku funksionon në mënyrë të mirë fillt ekzekutivi, legislativi dhe gjyqësori ku zbatohet reforma ndrejtësi në mënyrë krejtësisht transparente dhe jo, jo duke synuar pra unë një shtet mirë, dakor se kjo republika për mu e ka emin monarki po gjithë dhe kjo është gjemi